Mirëdita dhe dëshiroj të falenderoj mediat për praninë tuaj në këtë konferencë parë për shtyp të qendrës së lëvizjeve të vendosur në Shqipëri prej themelimit tonë këtu. Jemi mbledhur në këtë vend në mënyrë simbolike para monumentit të vëllezërve Frashëri, sepse po nga ky vend nesër ne do të organizojmë një reagim paqësor simbolik qytetar në kundërshtim të vizitës së Aleksandr Vučićit dhe Milorad Dodikut në Tiranë. Kush janë Vučići dhe Dodiku? Ta janë dy politikanë udhëheqës serb që kanë një kaluar dhe një të tashme kriminale. Ata nuk kanë shprehur asnjë pendesë për krimet e tyre në luftat që janë zhvilluar qoftë në Kosovë, qoftë më gjerë në Ballkan. Ata i mohojnë masakrat që kanë ndodhur në luftrat që janë zhvilluar, e shpallin hapur armiqsinë e tyre ndaj kombit shqiptar, ndaj Kosovës dhe shqiptarëve në përgjithësi. Me politikat e tyre ekspansioniste, ekonomike, praktikojnë dumping, që është një praktik ilegale, me produktet e tyre që vërshojnë tregun qoftë në Kosovë, qoftë në Republikën e Shqipërisë, dhe për më tepër, kur përfaqësuesit shqiptar nga Kosova shkojnë në Serbi apo në Bosnjë-Hercegovinë, ata nuk i njohin simbolet shtetërore dhe Dodiku në shtator të vitit kaluar e ka shpallur person të padëshiruar ministrin e jashtëm të Kosovës. Ne nuk mund të cilemi këtu si kur jemi para një feste. Në datën 8 dhe 9 maj organizohet takimi Bërdobrione në Tiranë, mirë po në të njëjtën kohë në datën 9 është edhe Dita e Evropës, por ne e dim që Evropa është themeluar mbi një nga shtyllat e saj të forta që është antifashizmi. Sa kaq që të dy këta politikanë, qoftë Dodiku, qoftë Vučići, janë udhëheqës të cilët kanë shprehur prirje të forta fashiste, qoftë ndaj kombit shqiptar, qoftë ndaj popujve të tjerë të Ballkanit. Ne në këtë takim që po organizojmë në Tiranë, pra jo ne si lëvizjeve vendose, por institucionet e Republikës së Shqipërisë, nuk i kanë hapur derën vetëm miqve dhe aleatëve tanë si presidentja e Kroacisë, por i kanë hapur derën e shtëpisë edhe Hasmit. Ta janë dy politikanë që kanë shprehur haptazi armiqsinë e tyre. Nuk jemi ne që kemi shpallur armiqsinë tonë ndaj tyre. Janë ata që mohojnë të drejtat e popullit shqiptar nga Lugina e Preshevës në Kosovë e më gjerë. Rrjedhimisht do të mblidhemi nesër këtu në orën 6 dhe i bëjmë thirrje të gjithë qytetarëve të na bashkohen në një reagim paqësor simbolik që do të fillojë këtu nga vëllezërit Frashëri në orën 6 në mbrëmje, do të vazhdojë përgjatë bulevardit Dëshmor të Kombit për të ndalur tek korpusi universitar dhe për të vazhduar mëtej drejt Sheratonit në rrugën përballë hotel Sheratonit, i cili është dhe hoteli ku do mbahet takimi Bërdobrione. Aty ne do kemi mesazhet tona të qarta lidhur me këtë vizitë, do mbajmë disa fjalime, do kemi dhe parulla në dorë dhe do shprehim kundërshtimin tonë ndaj kësaj vizite, sepse ne besojmë që për shqiptarët Vučići dhe Dodiku janë persona non grata në Shqipëri. Unë ju falenderoj dhe jam i gatshëm të përgjigje pyetjeve që mund të keni lidhur me aktivitetin që po zhvillojmë. Ku do një reagim paqësor, çfarë nuk kuptoni pasi për qenë realist me vendosjen e mësuar në akte në Kosovë nga që kanë ndodhur veprime qoftë të dhunshme, a do ketë nesër? Në me lëvizjen vetëvendosje në Kosovë përgjithsisht reagimet kanë qenë për shkak të një lloj regjimi që është instaluar në Kosovë, i cili ka ushtruar dhunë ndaj aktivistëve të lëvizjeve vetëvendosje. Shumica e aktiviteteve, pjesa dërmuese, gati thuajse të gjitha aktivitetet që ne zhvillojmë janë krejtësisht paqësore, po ato që kapin vëmendjen mediatike janë ato që ku ka patur ndonjë përplasje me policinë. Ne këtu kemi dorëzuar njoftimin në drejtorinë e policisë në Tiranë, jemi në komunikim me ta dhe ata jemi duke i shpjeguar detajet dhe kanë shprehur gatishmërinë për ta mbuluar këtë tubim dhe për të siguruar mbarvajtjen sa më të qetë të tij. Rrjedhimisht nuk besojmë që do ketë asgjë të ngjashme. Pra leja është dhënë apo ende vëpit? Po shikoni, me ligjin për tubime nuk kërkohet leje, njoftohet policia dhe ata na kanë kthyer përgjigje që janë të gatshëm të merren me mbarvajtjen e organizimit tonë të nesër. Faleminderit juve.